Nuk mund të flasim? Po, d'akord, po doja të pyesja pak për situatën tani. Pasi ti që po bën, ti kam bërë para ti dhe të dalim ne dhe një tjetër. Po. Mjafton. Po, çdo televizion ka të vetën, po donin të pyetin pak si janë fëmijët tani, janë mirë, janë traumatizuar, si janë? Si, ajo që ndodhi dje normal, inshallah nuk pasoi ndaj dëm, po se ne jemi mbështetur në Allahut dhe jemi përgatitur për këtë provë që ka lënë. Është e vërtetë i bashkëshorti? Ti na punton tani. Kemi punë fi apo jo? Po, dakord, dakord. Do të bësh me ëngër fëmijë, do të më kujdes për ta. Dakor. Ne rritë, kërë ju dhamë për gjithë juve gjithë ditët, në më ngerin shumë pumra. Jo, ne vetëm 2 minuta në fakt, pat bezdiset kërkojmë djes, po ju kanë komunikuar qëfar ndodhi djetë, thanë që kishte armë, po gjetën gjë armë ata këtu, apo ishte kotë? Këta kishte do të kishin gjithë. Pra ishte kontrol kotë? Kotë, sigurisht nuk kishin që me gjithë. Po vete për hapin atë lanë dhe vetë, tani ta mbyllën të dumë. Po situata me fëmijë, do shkojnë shkollë tani, ç'a do bëhet? A do t'i qojnë me dhunë? Do t'i marrin me dhunë fëmijët? O, po t'i ndjerun me dhunë? Nuk duhet të shkojnë. Do t'i... Do t'i jeni nesër në gjykatë kur t'bohet seanca Rolandit? Pun ka mund. Keni një apel për drejtsinë? Po, jo, keni, nuk duhet. Në mbështet me Allahut, a jeshtë mbrojtë më i mirë. Mirë, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Një fëmijë kryemadhit, si një një ato, për sa vite është banoj? Mirë, janë familje shumë e rregullt, nuk kanë asnjë problem as diçka. Keni pasur një konflikt dhe probleme? Absolutisht ja, absolutisht ja. Po çfarë ndodhi një ditë më parë, si e komentoni? Nuk e di për ato të tjera, po ato janë familje shumë e rregullt, s'ka asnjë problem as gjë. Asnjë diçka. Me se tonia, keni dëm punojnë merr me punë? Punojnë ato, sa kanë mundsi punojnë, nuk kanë ndaj diçka tjetër. Janë familje shumë e mirë. Nuk kanë asnjë diçka. Po dhe qunin e Rolandit e njështë njështë? I regulonit bicikletet ju në herë këtu?